far. Coin isso de olho, de olho, de olho, de olho, de olho, de olho. Gjëri droj. Unë majnon jëm njës me dol, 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 me dol. Është dukuri fizike e lëvizjeve molekulare, e lëvizjes së lëngjeve ose gazrave, nga hapësira me përqendrim më të madh në hapësirën me përqendrim më të vogël. Osmoza është dukuri molekulare fizike e lidhur ngushtë pas procesit të difuzionit. Kur dy tretësira me përqendrim jo të njëjtë janë të ndara me membranë gjysmë kaluese, e cila është e kalueshme për molekulat e ujit, por jo edhe për ato të sheqerit. Në tabel për pinocitozën, ti, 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 ti.